Ditën e sotme në qytetin e Vlorës i është dorëzuar zyrtarisht detyra si kryetar bashkie Dritan Lelit, së bashku me 51 antarët e tjerë. I pranishëm ishte edhe kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi. Këtë të mërkurë është konstituar Këshilli Bashkiak i Vlorës i përbër nga 51 antarë të cilët kanë dalë fitues nga zgjedhjet e 30 qershorit, si dhe është dorëzuar zyrtarisht detyra si kryetari Bashkisë së Vlorës për të dytin mandat radhazi Dritan Lelit. Prezent në këtë ceremoni ka qenë kryetari i Kuvendit të Shqipërisë dhe njëkohësisht koordinator politik i Jugut Gramoz Ruçi, deputeti i Vlorës dhe koordinator politik i Qarkut të Vlorës Damian Gjiknuri dhe prefekti i Qarkut të Vlorës Flamur Mamaj, si dhe deputet socialist Vilma Bello dhe Edmund Leka. Në ceremoninë e konstituimit të Këshillit Bashkiak, tre anëtarë të Komisionit të Vlerësimit të zgjedhur nga votat e 49 këshilltarëve të rinj bashkiak prezantohen në sallë dhe propozuan si kryetare të tyre Këshillin Bashkiak zonjën Migena Balla, e cila më pas mori detyrën e re si kryetare të Këshillit Bashkiak me 45 vota pro, 3 kundra dhe 1 vot të pavlefshme. Në rendin e ditës pas formulimit të plotë të Këshillit Bashkiak, i u dorëzua zyrtarisht detyra kryetarit të Bashkisë së Vlorës për 4 vjeçarin e ardhshëm Dritan Lelit. Për Lelin, ky 4 vjeçar do të jetë një 4 vjeçar me plot suksese dhe projekte të reja, ku thelbi do të jenë qytetarët të cilët besuan në votë. Nga sot do të nisë puna për vazhdimin e projekteve të reja të qytetit, ku synimi kryesor mbetet vazhdimi lungomare 2 nga zona Rapit në ujë të ftohtë deri në Orikum, si dhe vazhdimi pjesës tjetër të lungomares nga Sheshi në Skel deri në Zvërnec. Në ndryshim nga 4 vite më parë, në themel të këtij mandati të ri do të jetë një punë më e madhe me projekte të reja për rehabilitimin total të periferisë së Vlorës. Përshëndetje të gjithëve. Në radhë të parë dua që nga fjala ime e parë me shiritin për një mandat të dytë për të drejtuar Bashkinë e Vlorës të falenderoj çdo qytetar të këtij qyteti, të cilët më votuan 4 vite më parë dhe më rivontuan për 4 vite të tjera në drejtim të qytetit më të lavdishëm të historisë shqiptarëve të Vlorës tonë. Është, dikush më pyeti më pak më parë, më tha, si duket sot? Është më emocionale se 4 vite më parë, sepse është e vërtet që qytetarët të rimbështesin, forca politike të t'jap besimin që t'jesh përsëri në krye, dhe përgjegjshmëria që më karakterizon për të bërë punë të mira janë ato që mbështjellin një të tërë dhe të japin emocionin solemn të kësaj dite të madhe. Unë dua të falenderoj Partinë Socialiste, të gjithë anëtarët e Partisë Socialiste, të gjithë drejtuesit e saj dhe mbi të gjitha kryeministin e Shqipërisë Edi Rama. Dini nga gazetarët e qytetit, nga ata kritikët e çuditshëm që në Vlorë nuk mungojnë asnjëherë, tërësisht i ri në rrugë të reja me investime të tjera, i thash pse ti nuk i kishe parë që kishin ndodhur. Nga ndonjëherë duam që të na i thonë të tjerëve dhe të besojnë çka ndodhur në këtë qytet. Por vërtet, Këshilli i ri bashkiak i qytetit të Vlorës përbahet tashmë nga 51 anëtar, ku 49 prej tyre janë anëtar të dalë fitues nga radhat e Aleancës për Shqipërinë Evropiane dhe 2 anëtar të Bindjes Demokratike. Kryetare e Këshillit të ri të bashkisë u vendos Migena Balla, gjithashtu miratuan edhe 2 nën kryetarët e Këshillit bashkiak të dalë nga radhat e Bindjes Demokratike, Kleandra Mahmutaj dhe Partia Socialiste Demokrate PSD, si do propozuan 4 kandidatë që do të përfaqësojnë Këshillin bashkiak të Vlorës në Këshillin e Qarkut të Vlorës, të drejtuar nga prefekti Qarkut Flamur Mamaj.